luftë vllaun e vogël që ma kanë marrë. Ato nuk t'jekën para syve kur. Živjeti u neizvesnosti i ne znati o voljenoj osobi šta je bilo je strašno teška agonija. Vllai im ishte shumë i mirë. Nuk ka ditë kërkon me ofendu. Ama tash, unë mas si vllai jem nuk është, unë e hetoj edhe mungesën shtut, s'kalon kur gjë. Kur farë kontakti mos ka pas. Që e kom qatë rypë torës. Kur gjë tjetër. Është e drejtja ime, themelore, njerëzore të di se çfarë i ka ndodhur vllaut tim dhe mund të mos e zbuloj kur. Ostaje u mom sećanju njegov vraglasti osmeh, uvek se obraćao i starijima i mlađima i uvek je bio osoba koja je želeo da pomogne. Znači, od Ivanovih stvari ostala je samo jedna mala crna dukserica koja se nalazi na posebnom mestu. I s vremena na vreme je gledam. I pričam sa Ivanom. I pričam da ga još uvek čekam i da mu čuvam duksericu. Ja nisam ni pesnik, ni pisac. Znači, kad se ovo sa Ivanom desilo, ja sam imala potrebu i onda sam pisala ne samo o Ivanu, nego o svim kidnapovanim nestalim ljudima. Počeli smo da vodimo evidenciju, da prikupljamo podatke. Bilo je veoma važno da prikupimo fotografije kidnapovanih i nestalih, ko je na kojoj teritoriji kidnapovan i nestao. Edhe janë ishte në gratë më mbledh gjithë në autobuse e panë që këtu ka informacione për të pagjetonit, ka informacione për viktima civile dhe pse i kanë gjetë, ka informacione. Kështu që i ndajnë dhimbjet bashk, tregojnë historikun e jetës secila.